Me rritjen e temperaturave gjatë stinës së verës, disa kategori të shoqërisë, si fëmijët e vegjël, të moshuarit, gratë shtatzëna dhe të sëmurët me diagnoza kronike, janë më të ekspozuar ndaj rrezikut për goditje nga inxehti, dehidratimi dhe probleme të tjera shëndetësore. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Koçiu ka përcjellë sot përmes një mesazhi të Eugena Tominit, drejtoreshës së Institutit të Shëndetit Publik, disa këshilla të vlefshme për të mbrojtur nga temperaturat e larta që po na shoqërojnë këto ditë, ndërsa thekson faktin se shëndeti vjen i pari. Nga ana tjetër, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik shprehet se stina e verës, ditët e nxehta, temperaturat e larta, por edhe disa elemente të tjerë si goditja nga inxehti e bëjnë shumë të rëndësishme kujdesin për të moshuarit, fëmijët e vegjël dhe gratë shtatzëna gjatë sezonit të verës. Tomini apelon që të eliminohen daljet në orët e pikut nga ora 11 deri në orën 18, si dhe të gjithë të sëmurët kronik të ndjekin rekomandimet e mjekut të familjes dhe specialistit për të evituar daljet sa më shumë në këtë orë. Stina e verës, ditët e nxehta, temperaturat e larta, por edhe disa elementë siç është goditja nga të nxehtit, janë prezente gjatë kësaj stine. Është shumë e rëndësishme që të kujdesemi për të moshuarit, për fëmijët e vegjël, për gratë shtatzëna, të eliminojnë daljet në orët e pikut, nga ora 11 deri në orën 18. Sigurisht të gjithë sëmurët kronik duhet të ndjekin rekomandimin e mjekut familjes dhe të specialistit për të evituar sa më shumë daljet në këto orë të pikut. Të vishemi me veshje të qelta, me ngjyrë të qelët, pra të pambukta dhe sa më lehtë. Të pim ujë, edhe nëse nuk kemi etje, sa më shumë lëngje gjatë kësaj stine. Të evitojmë sa më shumë daljet në orët e pikut dhe nëse do të parkojmë makinën apo do të jemi në parkime, sigurisht nuk duhet lëmë fëmijët e vegjël dhe moshën adulte apo moshën e tretë. Duhet kemi kujdes ndaj konsumimit të ushqimeve. Siguria ushqimore, zinxhiri i sigurisë ushqimore, higjiena gjatë përdorimit të ushqimeve është shumë e rëndësishme në këtë stinë. Pra, e themi shpesh, duhet kemi kujdes për të moshuarit, fëmijët e vegjël, gratë shtatzëna. Kjo stinë sjell edhe çrregullime të ndryshme të organizmit. Prandaj, duhet kemi kujdes për veten dhe të përkujdesemi për njëri tjetrin duke shijuar verën. Sipas Tominit, kujdesi i shtuar duhet të tregohet edhe me ushqimin dhe zinxhirin e sigurisë ushqimore gjatë kësaj stine, ndërsa higjiena mbetet një tjetër faktor po aq i rëndësishëm. Duhet të kemi kujdes për të moshuarit, fëmijët e vegjël dhe gratë shtatzëna, pasi kjo stinë sjell dhe çrregullim të organizmit. Të kemi kujdes për veten dhe të kujdesemi për njëri tjetrin duke shijuar verën, përfundoi Tomini.